Makinat me të cilat udhëtonte Enver Hoxha, nga Leonard Veisi. Në historinë njerëzore të 100 viteve të fundit, një nga kureshtitë më të mëdha ka të bëjë dhe me markat e makinave me të cilat kanë udhëtuar krerët e shteteve, sidomos e atyre drejtuesve të lartë, jeta e të cilëve ka qenë e mbuluar me më shumë mister se sa e yjeve të muzikës apo të kinemasë, të cilët kanë qenë shumë më të hapur për median dhe publikun. Një Mercedes 600 tip limuzine ka qenë diamanti mbi kurorën e makinave me të cilat ka udhëtuar drejtuesi i lartë i shtetit komunist shqiptar, Enver Hoxha. Dëshmitë. Në ditët e sotme, gjetja e një Pullman 600, që nuk është në porosi të dikujt, cilësohet si një gjë mjaft e vështirë. Duhet pasur parasysh nga ky tip i shtrenjtë e plot shkëlqim, i projektuar dhe montuar mes viteve 1963 dhe 1981, janë vetëm 2677 ekzemplarë. Megjithatë, Enver Hoxha ka parapëlqyer që nëpër rrugët e kryeqytetit apo udhëtime të shkurtra të përdorte një Mercedes 300 SL për të shkuar në zyrë në Komitetin Qendror. Enver Hoxha nuk përdorte makinë, por shkonte në këmbë, ndërsa limuzina gjashtëdyerëshe lëvizte rrallë. Ky dosier është mbushur me tre dëshmi të cilat më janë dhënë gjatë intervistave në kohë. E Sulo Gradecit, ish shefi i grupit të shoqërimit të Enver Hoxhës, Arif Bishkës, një prej shoqëruesve të tij pas luftës dhe e Hamdi Sinës, ish shoferi i familjes Hoxha. Rregulli. Nëse Enver Hoxha ulej në sediljen e pasme të makinës, nuk kishte më trimëri, por as frikën s'mund ta njihje, ndërsa pakujdesia më e vogël shënohej me bojë të kuqe. Drejtuesi i automjetit duhet të kryente detyrën me përpikëri, ndërsa oficeri shoqërues ndiqte të gjithë procesin me një vëmendje dyshuese deri në çastin e fundit. Në bulevardet e kryeqytetit, por dhe në rrugët interurbane, Benzi 300 SL me benzinë, një prodhim super i perëndimorëve gjermanë, nuk duhet t'i kalonte 60 kilometrat në orë. Vetëm kështu jeta e drejtuesit të shtetit ishte e siguruar në çdo rast. Gjithçka e përcaktuar nga ekspertët ishte firmosur nga vetë kryeministri Mehmet Shehu. Pas luftës. Menjëherë pas luftës, Enver Hoxha ka përdorur një Fiat Millecento e pas saj ka marrë një Alfa Romeo, të dyja prodhime italiane. Por pas kësaj periudhe filloi futja e makinave të prodhimit lindor. Për delegacione të nivelit të lartë, si në rastet kur në Shqipëri erdhi Hrushovi, Sianuku e Çu En Lai, nxirrej zimi sovjetik i zbuluar. Enveri kishte pasur një zim që në vitet 1950, Dhuratë nga Stalini me targën 0331. Në 1954 e ndërroi po me një zim pasi rusët në atë kohë sollën makina të këtij lloji për gjithë udhëheqjen. Në vitet 60, për të erdhi një makinë kineze, flamuri i kuq. Ndërkohë, Enver Hoxha përdorte edhe një Gaz 69 për rrugë malore, 4x4, që ishte një prodhim sovjetik shumë i mirë. Prodhimet perëndimore. Pas viteve 70, në bllok u rikthyen sërish makinat perëndimore. Në atë kohë u porositën dhe 8 Benza në Gjermani, 7 prej tyre ishin 280 SL, që i morën anëtarët e byrosë politike. Makina e 8 ishte Benz 600, tip limuzinë me 6 dyer për Enver Hoxhën. Sipas njerëzve që i shërbyen nga afër udhëheqësit komunist, Benz 600 tip limuzinë me 6 dyer ishte elektronik, me sofjeta që ngriheshin kur kishte rrugë të këqija, me xham që pengonte komunikimin me shoferin dhe me sediljet e pasme që mblidheshin për të krijuar një hapësirë të madhe. Shpenzonte gjithsej 15 deri 16 litra benzinë për 100 kilometra. Teknologjia Benz. Mercedes 600 u krijua nga tradita e shkëlqyer e Mercedesit për prodhimin e limuzinave luksoze të kalibrit më të lartë me superfuqi teknologjike 600. Ishte një limuzinë e klasit botëror, e cila inkorporonte me sukses një miksim të teknologjisë dhe të një cilësie të patregueshme, me karakteristika të sofistikuara dhe me performancë befasuese. Kjo makinë solli befasi për tregun. Bosat që mbanin Mercedes 600. Po të kërkosh në revistat e kohës, do të gjesh materiale që flasin për prodhimin e shtrenjtë Mercedes 600 dhe njerëzit që kishin mundësi të kishin në përdorim të tyre një prej ekzemplarëve të rrallë. Projektuar dhe ndërtuar bukur, modeli i limuzinës Mercedes 600 ishte shumë ekskluziv dhe astronomikisht i shtrenjtë. Makina më e shtrenjtë në botë, në vitin 1965, shkonte më shumë se 22.000 dollarë. Ajo pati klientë të shquar, ku përfshiheshin diplomatë, industrialistë dhe yje të skenës dhe kinemasë. Personazhe të famshëm kanë pasur në pronësi Mercedes 600, përfshirë Coco Chanel, Elvis Presley, Elizabeth Taylor, John Lennon, Aristotle Onassis, Jack Nicholson. dhe Bob Jane. Trendi i këtyre makinave u shndërrua në trendin e makinave të diplomatëve dhe personazheve politikë, shumë prej të cilëve krerë komunistë. Kanë pasur në pronësi Mercedes 600 në vite Hirohito, Idi Amin, Jomo Kenyatta, Nicolae Ceausescu, Leonid Brezhnev, Enver Hoxha, Pol Poti, Fidel Castro, Josip Broz Tito, Saddam Hussein dhe Kim Il Sung. Fondi i makinave të rralla. Për shumë vite, disa nga makinat e Enver Hoxhës kanë qenë në fondin e Kinostudios, e cila i përdorte për të luajtur filmat e kohës. Mercedes 600 i rrallë i Enver Hoxhës tani më nuk është më në listën e parkut të delegacioneve ku ai pati shërbyer për vite me radhë, në të cilin kanë hipur shumë nga personalitetet e huaja që zbritën në tokën shqiptare pas vitit 1990. Mercedes 600, prodhimi i viteve 70, është ndërruar me një tjetër Mercedes 600 serie, shumë më modern, por me shumë më pak vlera. Makinat të cilat ka përdorur Enver Hoxha. Fiat Millecento, Alfa Romeo, Zim, Flamuri i Kuq, Gaz 67, Gaz 69, Cadillac, Mercedes-Benz 300 SL, Mercedes-Benz 600 limuzinë.